Përshëndetje në zërës të dashur. Sot kemi njësin e fundi se përket këti viti akademik. Kam përgjithër që ti trajtoj edhe njëherë reakcionit e polimerizimit dhe polikondenzimit. Më të abojnë milloj për sëriti dhe të shojmë se çka ka ndalim me zveti këto dy reakcione. Tregoni dalimin e reakcioneve të polimereve dhe polikondenzimit. Besoj se ju kujtohet, kur kemi thënë, se polimeret janë makromolekula, të cilat janë formuar nga molekula të thjeshta me masë të vogël molekulare të quajtura monomere. Pra, gjatë bashkëveprimit të këtyre monomerve, krijohet një komponim makromolekular i cili quhet polimer, siç po shihet në foton poshtë ana e majtë. Bon, prej një molekule monomere, është krijuar një zinxhir i madh i tyre, ku së bashku i krijoi një polimer. Ndërsa, polikondenzimi është proces i përfitimit të komponimeve polimere, ku si produkt përfundimtar, për pos polimerit ndohet edhe ndonjë molekul me mas më të vogël molekulare. Për shambull, si që shefni poshtë, në anën e djathë poshtë, ku i keni monomerin A, monomerin B, dhe si produkt final e kemi kondenzatin e një molekule XY. Dhe për pasoj e kena dhe lirimin e ndonje molekule me masë më të vogël, ujë, acid, apo diçka tjetër. Varësisht prej reaktantëve që ne e përdorim. Cili është dallimi mes këtyre dy reakcioneve? Dhe më thonë, pas inicimit të reakcionit të polimerve, për pas ato që i përmendo ma heret, se dhe e keni dallim, pas inicimit ose pas fillimit të reakcionit të polimerve, nuk është e mundur të ndërpritet reakcioni, pasi që nëse ndërpritet, atër nuk mund të filloj si që ishte në fillim. Dhe më thonë, të reakcionit e polimerve nuk guxojmë të ndërprejmë për këtë arsye se cili prejnë jush, nese nëse me ndonë të hapë në një fabrikë ose diçka, du të ketë për arsye se momentit që fillon reakcioni, du të shkoj diri në fond pasi që nuk shkon reakcioni ashtu si që kemi dëshiruar. Ndërsa tek polikondenzimi kemi të ndryshe, kemi thënë që reakcioni zakonisht është nga dalshëm, bëhet gradualisht, mund edhe të ndërpritet. Dhe më thonë, tek polikondenzimi pas kemi mundësi të ndërpresim, dhe si pas dëshires edhe vazhdojmë për sëri, mirë po nuk ndronë diçka në strukturën e tyre ose në vetit e tyre fizike kimike, dhe prap mund të marim produktin e dëshiruar si që kemi bërë në fillim, ose nëse dhe keni menduar të bëni ndonjë ndryshim të mund shumë gjatë këtij reakcioni. Cili është dallimi në mes të produkteve që formohen nga polimerizimi dhe polikondenzimi? Dhe më thonë tashin aty folë për vetëm për produktet. Dallimi është mjaft i madh, pasi që pas reakcioneve të polimerizimit, produktet e përfituara nuk janë të biodegradueshme. Dhe më thonë, nuk zbërthejen nëse ne i hudhim natyrë, këto produkte, atëherë ato kanë mbetë me shekuj edhe nuk e humbi formën e tyre ashtu si që janë. Ndërsa, pe reakcionet e polikondenzimit, produktet e përfituara janë të biodegradueshme, pasi që ato janë hidrosolubile, dhe më thonë tretën e ujë, dhe mas një kohë të caktuar, ato edhe zbërthejen dhe e i humbin vetit e tyre. Unë kam përgjithur të jabë disa të dhëna edhe form këshile në mënyrë që ju nëse dilni natyrë ose gjatë hudhës e mbeturinave të keni kujdes pak më tepër për arsye se plastika sot është një problem shumë i madh në të gjithë globin, jo vetëm tek ne. Vetëm një qese plastike, zakonisht mund të përdoret vetëm 30 minuta. Dhe më thonë, ndodhë dhe më pak, ndodhë dhe më shumë, e pasime sa ta orë është marë, por duhen, për këtë qese plastike, duhen 500 vite për të dekompozuar. Shumë prej tyre hudhen në lëmen, e me pas përfundojnë edhe në dete, ku shkaktojnë probleme mjaft të mëdha për gjallesat të cilat ndodhen aty. Si pas ekspertëve të mjedisit, të cilat kanë llogaritur, se në oqeanet e botës lëndrojnë rreth 100 deri 150 milion tonë të mbeturinave, të gjitha nga plastika,
6.5 milion ton mbetje plastike shtohen çdo vit, domthonë çdo vit ne e rëndojmë ambientin me këto produkte me 6.5 milion ton, ndërsa sipas organizatës e Kombeve të Bashkuara, përmjedisin në çdo kilometër katror të oqeaneve gjenden rreth 130.000 pjesë plastike që transportohen me pas mand të rrymave oqeanike. Gjallesat, të cilat jetojnë aty, nuk i shojnë beturinat që lëndrojnë e det, ndaj mund të ngatrohen keq dhe ndonjëherë mund të ngordhin. Copzat e vogla ngatrohen shpeshherë me ushqimin, këto gjallesa, këto copza, nuk mund të tresin, prandaj në shumë raste ato ngordhin me stomakun plot me copza plastike. Kjo nuk është vetëm një pasoj për gjallesat, mirë po dhe për njerëzit, pasit që këto ju e dini shumë mirë që shumë produkte të detit dhe oqeaneve ne i konsumojmë mishin e tyre dhe praktikisht mund të marrim ndoc të cilat në mënyrë indirekte vinë te ne duke i konsumuar pa i ditur fare se çka përmbajnë. Prandaj do të kemi mjaft kujdes se si sillemi me këto produkte. Duke i parë këto të dhëna dhe duke i ditur efekte negativ që kanë këto produkte, ne du të jemi të mjaft kujdesshëm se ku i hedhëm ato. Nëse fillimisht fillojmë të zavendësojmë çeset plastike me çeset që janë nga materiali biodegradues ose edhe nga materiali i cili mund të pastrohet dhe të përdorim shpeshherë, atëherë ne përpos që ruajmë mjedisin, mirë po edhe krijojmë shprehi të mira edhe për rast edhe gjëra të tjera. Në shumë shtete, për këtë problem, për shkak të rritjes ndotjes nga këto produkte, qeset plastike në markete dhe në shitore të ndryshme janë bërë me pages në mënyrë që të arrisin vedin e tyre, dhe kjo form ka pas një sukses mjaft e madh, dhe më dhonë, është ullë nivelli i përdorimit të tyre, dhe për këtë, unë e besoj se ju do të bënit pa pas nevoj të mire në masa. Në gjënës të dashur, me që sot jemi në orën e fundit, sa për këtë këti viti akademik, unë fillimisht ju falenderoj për vëmendjen dhe njerit ju dëshiroj suksese në nivellet të më të tjeshme të slet do t'i kaloni. Ju uroj gjdo të mirë, duke ju dëshiruar suksese në sësili nivel dhe këshila ime është që ju mos ju ndonë e librit për arsyës është rruga vetme për mes të cilës ju dhe të keni një të armët e sigurt, fillimish për vetën, familjen e juj dhe për shtetin tonë. Miru pafshim, herave tjera.